Për në orën, nuk është rëndësi qëpar vesh, perfekte gjdoherë në gjdo dalje të saj të fundit, aja qëllon në cak. Nora i strefi është vajza që shkëlqen gjithmonë me maturinë e saj. Nuk e ka fare të vështirë të përmendet në gjdo ditë të javës, e ndryshën ka të gjitha herat e tjera kësaj radhe. Nora i strefi bën një veprim të pajeshëm. Subscribe kanalin Shqipëthy që të silet reate fundet nga show Bizi Vendor. Mediat e cilësuar këtë gjest e panë si jo të heshëm, duke e ditur që Nora i strefi është edhe një nën. Për që të themi, gjithë gjë i ka hije asaj, sën ajo u ka bërë reklam cigareve, e duke qenë se është nën, një gjë e tillë nuk është shumë e heshme.